Σχέση një gjendje για τα loja, ku fillon dhe ku mbaron ministri? La kryeministri. Zotri ministra, kur vini këtu në parlament, duhet me ndoni që si një kryeministr vini për të dhënë llogari. Dhe jo të shihni pas thirrjes që u bëri kryeministri. E dëgjova ministrin e energjetikës dhe atë të brendshëm, dhe janë përfshirë në aksionin që ka shpallur kryeministri. Qeverisja nuk bëhet me aksion. Qeverisja bëhet me qeverisje çdo ditë. Zotri, para, si gjithash, sistemi energjik vuan për drejtim. Vuan në keq menaxhimi, vuan për administrim. Janë 2252 elektricist. Qa me ndoni që këto lidhjet e jashlishme nuk i kam bërë këta 2252? Absolutisht i kam bërë këta. Po qa me ndoni që po bëjmë, që po zëm hajdutët, duke lën hajdutët që kanë shkaktuar këtë humbje në punë, kini mbi 600 e ca faturista. Si kur nga një në ditë, do të kishim 600 e ca deponime. Asnjë s'kemi, as në elektricistat dhe as në faturistat, se janë këta fajtorët. Prandaj ju, zoti ministër, kur të vini këtu, para parlamentit, pari se së është opozita, jemi ne të majorancës, do të kërkojmë llogari për këto tregus. Së dyti, edhe për ministrin e brendshëm. Zotëri, nuk luftohet krimi me aksione policie. Luftohet çdo ditë. Ka një krim ekonomik policia, ka një strukturë të posaçme. Dhe unë nuk mendoj se ka krim më të madh, ashtu si kurse e thatë juve, që janë 154 milion euro. Çka bërë krimi ekonomik, sot e një vit në e në pushtet, që të arrisim në atë përfundim që ta kërëj ministri, që ne kemi ardhur të vendosëm shtetin dhe ligjin, duhet që gjitha halkat e drejtimit, të menajimit, të administrimit, dhe ato të zbatimit ligjit, të jenë çdo ditë në punë.